Shoqata Kulturore e Gruaja shpall konkursin e eses me temë Një natë sa 1000 muaj. Në madhështinë e muajit të Ramazanit dallohet një natë që quhet Nata e Kadrit. Ajo është ndër më të bukurat, më të bekuarat e më të bereqetshme të përzgjedhura nga Allahu I Lartësuar. Ky konkurs synon të stimuloj të rinjtë shqiptar për të nxjerrë në pa aftësitë e tyre krijuese në këto ditë ku ngritja shpirtërore është në nivele të larta. Krijimet duhet të jenë origjinale dhe të pabotuara më parë. Në konkurs mund të marrin pjesë femra të gjitha moshave. Eseja duhet të jetë 1 deri në 3 faqe me një shkrim standard. Për të marrë pjesë, dërgoni esen tuaj në adresën tonë të emailit ose në Facebook në faqen zyrtare të Shoqatës Kulturore Gruaja. Afati I dorëzimit të eses është data 17 korrik, ndërsa ndarja e çmimeve do të bëhet pas festës së Fitr Bajramit. Nxitoni të konkuroni edhe ju.